لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوتوري ليبريت عمدة الأحكام الحافظ عبد الغني المقدسي الله مشرف نتيمن مسحت السيل دو حديثة حديثي بارش حديثي المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه اتسلي ثوت س kam qenë me profetin me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në një udhëtim dhe kur tentova që t'i heq ati hufët ai më tha da'huma fa inni adkhaltuhuma tahiratain lëri mos mi hiq pra sepse i kam veshur të pastra. Dhe hufja, si që mi thënë, është ajo si meste, si qërape nga lukura hol. Nga lukura hol. Së pari transmetuesi i këtij hadithi është sahabi i nderuar Al-Mughira bin Shu'be, radiallahu ta'ala, anhu i cili është nga sahabët e mëdhenj në vlera. Në vlera është ndër sahabët e mëdhenj. Dhe shquhej për trimërinë dhe guximin e tij, radiallahu ta'ala, anhu. Dhe ishte ndër ata sahab që i shërbenin profetit alayhi salatu wassalam. Prandaj vjen në këtë hadith që tentoi kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam do merrte abdes, ai e pa, tentoi që t'ia hiqte të hufët. Pra, me qëllim që të lante këmbët më pas profeti alayhi salatu wassalam. Dhe ka pranuar Islami në vitin e luftës së Khandekut, kur është bërë lufta e Khandekut dhe ka marrë pjesë në luftrat e tjera, në qirimin e zonave të Shamit, në luftën e Kadisijes dhe në të tjera. Dhe ka vdekur në vitin 50 të Hijrit, në moshën 70 vjeçare, duke qenë prijës i Kufës, prijës i Kufës. Në këtë hadith, vëllezër, tregohet, thot Mughira, kam qenë me të dërguarin e Allahut në një udhëtim, dhe bëhet fjalë në luftën e Tebukut, kur shkruan për në luftën e Tebukut, dhe ishte kohë e ftohtë, vendi ishte me klimë të ftohtë, dhe kur Mughira pa që profeti alayhis salatu wassalam do merrte abdes, tentoi që t'i heqë çorapet, ato hufët e tij. Por profeti alayhi salatu wassalam ndaloi. Duhet të treguar edhe arsyen, i tha, lëri, pra mos mi hiq, sepse i kam veshur këmbët. Këmbët, pra, i kam veshur me këto hufe këmbët, tahiratin e të pastra. Kuptimi të pastra, pra që i kam larë në abdesin e fundit, i kam larë ato. Dhe kam veshur hufe duhet qenë të pastra. Në këtë hadith përmenden nga kushtet e mesit. Një nga kushtet e mesit që përmendet në këtë hadith është se që të lejohet mesi mbi çorape është kusht që më parë ti të shlar këmbët në abdes. Ti të shlar më parë këmbët. Pastaj ti të zhveshur të çorape apo hufe, çfarë do qofshin ato. Por mesi ka dhe dy kushtet e tjera që i kemi përmendur në çështjet e mëparshme. Ndër këto kushtet është që mesi është për abdesin dhe jo për guslin. Siç vjen në hadithin e Safuan ibn Asali që tha se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka urdhëruar ne që në të mos i heqim hufet tona, nëse jemi në udhëtim përveç në rastin e xhenabes, pra xhenublokut. Sepse në këtë rast duhet larë gjithë trupi dhe këmbët janë pjesë e trupit që duhet larë. Dhe nuk mund të merret mes. Tjetër është koha e përcaktuar, siç vjen në hadithin e Aliut radhiyallahu ta'ala anhu që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam përcaktoi 3 ditë dhe 3 natë për udhëtarin dhe 1 ditë e 1 natë për vendaliun, pra për atë që është në vend qëndrim. Dhe kemi thënë gjithashtu se
Apo marrin dhe hadithin e radhës. Hadithi i radhës është nga Hudhejfi ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, se i dërguari Allahut sa ka thënë, kam qenë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai krau ujitin e holë të ti, urinoj, mori abdes dhe i dha mes khufeve të ti. Khufeve të ti dhe khufet janë ato çorapet me lërkur të holë. Shohim në të hadith se Hudhejfe radiallahu ta'ala nuk për biografinë të cilë qemi folur në hadithet e më parshme, në përmend neve një detaj që ndoshta mund duket pak i sikletshëm apo si i panevojshëm për t'u përmendur. Thot, fillimisht i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam urinoi. Pra këtu është një veprim intim që njeriu e kryen larg njerëzve të tjerë. Pse duhet përmendur? Duhet të vëlezësh se sahabët janë njerëz të mençur. Janë njerëz të mençur. Dhe ishin larg çdo fjalë të pahishme, të panevojshme, pa vlerë të kotë. Përmendja e këtij detaj ka dobi. Ndër dobit është se së pari ne na tregohet natyra njerëzore profetit alayhis salatu wassalam. Pra i megjithmenë ishte i dërguar nga Allahu dhe njeriu më i dashur tek Allahu, me pozitën më të lartë në xhennet dhe në dynja. Por kjo nuk e bënte hyjnor. Pra ishte si tërë njerëzit e tjerë. Dëshironte çfarë dëshironin njerëzit e tjerë. E lëndonte çfarë i lëndonte njerëzit e tjerë. Dhe jeta e tij ishte si e tërë njerëzve të tjerë. Pra, nuk mund të adhurohet, nuk mund të shpresojmë nga ai, nuk mund ta lidhim zemrën me të, nuk na lejohet të kërkojmë dërman prej tij. Pse? Sepse ai vetë ishte njeri. Por dobi tjetër është se urinoi, thotë, më pas mori abdes. Gjë që na tregon është se uji i holl është nga gjërat që prishin abdesin. Nga gjërat që prishin abdesin. Dobi tjetër që mund të përmendim është se përmendja këtyre detajeve tregon se sa korrekt dhe preciz dhe të sakt ishin sahabët në përcjelljen e jetës dhe haditheve të profetit alayhi salatu wasalam. Pra, shihni sa dobi ka, por edhe të tjera që mund të ketë. Prandaj, dikush që mund ta lexojë me një apo mund ta dëgjojë me një dëgjim sipërfaqësor të rëndom thotë se duhet ky detaj. Jo, duhet ka shumë dobi ky detaj. Dhe thot, dhe i dha mori abdes, dhe i dha mes khufeve të ti. Pra, kur arriti të këmbët, nuk i lau, për i dha mes. Gjë që të rëgonë se, ajo që kemi thënë edhe në mësimet e më para, se nëse i ke qorapet e veshura, më e mira është të ja, dhe i ke veshur me abdes, më parë, i ke larë këmbët më parë, më e mira është të japësh mes dhe jo të i lash këmbët. Sepse ky ishte veprimi i zakonshëm i profetit alayhi salatu selam në rastet kur merrte abdes dhe i kishte çorapet në ato xhufet e tij me abdes. Çfarë bënte? Nuk i hiqte, por i jepte mes. Kur kemi përmendur çështën cila është më e mira, larja këmbëve apo dhënia mesit, kemi thënë se nëse i ke veshur mes ato çorapet me abdes dhe i ke të veshura, më e mira është që mos i heqësh. Sepse ky është veprimi i zakonshëm i profetit alayhis salam dhe më e mirë është mesi sesa larja në një rast të tillë. Por gjithashtu vëllezër, kemi përmendur se ka disa bidatçin që e mohojnë mesin mbi çorape, siç janë Rafidat dhe një pjesë e Khawarijve. Dhe një pjesë e Khawarijve, pra jo të gjithë Khawarijët, por një pjesë e tyre e mohojnë dhe nuk e veprojnë diçka të tillë. Dhe Khawarijët e mohojnë sepse thonë nuk vjen në Kur'an, ndërkohë që në Kur'an vjen në mënyrën e leximit të ajetit ku përmendet abdesi. Ja ayyuhal ladina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn apo wa arjulikum me kasra ila al-ka'bayn. O besimtar, kur bëheni gati për të falur namazin, lani fytyrat tuaja, lani krahët tuaj me bërylat, jepini mes kokrave tuaja dhe këmbët tuaja. Kjo dhe këmbët tuaja në arabisht lexohet në dy mënyra dhe të dy mënyrat janë të sakta. Lexime të sakta, të pranuara. Arjulukum me fetha, arjulukum me kesra. Njëra ka për qëllim larjen dhe tjetra ka për qëllim mesin. Dhe të dyja format na i ka shpjeguar profeti alayhis salatu wassalam
me anë të veprimit të tij, pra që edhe i lanë të këmbët, por ishte edhe rasti që edhe i jepte mes sahabëve të tij. Prandaj Rafida, Shiat, e kanë kundërshtuar këtë gjë në tre mënyra, thon dietarët. E para, e refuzojnë mesin. E para thon, e refuzojnë mesin mbi çorape. E dyta, nuk i lajnë këmbët, por i japin mes. Dhe mënyra që i japin mes, zbatur, është deri në të pjesën që ndan këmbën nga kërciri, që fillon kërciri. Dhe thonë që qëllimi me nyjet, El Ka'bejn, që përmend në Kur'an, është kjo, thonë. Kjo këtu. Por, nuk është jo. Është këto nyjet që i dim edhe në. Dhe mënyra të rejtë që e përkundërshtojnë, është se në vend të larjes, bëjnë mes. Pra, kur janë zbatur, në vend të larjes e këmbëve, bëjnë mes. Pra, ne, përkundërshtojnë e këtë gjë. Dhe një tjetër gjë për të çuditur të Rafidat, që e mohojnë mesin në formën e tij të pranuar në fe, është se një nga transmetuesit e haditheve të mesit është Ali ibn Abi Talib radiallahu ta'ala anhu, që ata e mbajnë si imamin më të madh, kryesor. Por megjithatë, kur vjen puna se këtë duhet të ndjelin egron e tyre, devijimin e tyre apo argumentin, bidatin zgjedhin të ndjekin egron, devijimin e tyre dhe jo argumentin. Prandaj do t'i gjesh dietarët që e përmendin çështjen e mesit, edhe pse është çështje fiku, e përmendin në librat e akides. E përmendin në librat e akides, pse? Sepse së pari hadithet e mesit janë mutawatira. Mutawatira janë ato hadithe që përcjellen grup pas grupi. Pra një grup njerëzish i përcjellen nga një grup njerëzish, hyn nga një grup tjetër derisa arrin tek profeti alayhi salatu wassalam. Dhe hadithet e tilla nuk mund, në hadithet e tilla nuk mund të ndodh që të hyj apo të ketë vend për gënjeshtrën. Pse? Sepse nuk bëhet fjalë që një njeri e përcjell nga një njeri dhe ky njeri ndar ta mund edhe mund gënjej. Jo, janë një grup njerëzish. Tash pamundur që ta grupe njerëzish në periudha të ndryshme kohore të gënjejnë. Nuk mund të ndodhë diçka e tillë. Por megjithatë ka bidatçin të cilët si sa më refuzojnë mesin. Prandaj dietarët e përmendin edhe pse është çështje fiku, e përmendin mesin tek librat e akides, pse? Për të treguar dallimet ndërmjet bidatçinëve dhe ehlus sunne wal jamaa, pasuesve të sunetit dhe xhamatit. Për të rreguar dallimet, nga dallimet është edhe kjo çështje. Prandaj e përmendi çfarë dit, siç thot Ibn Taymija dhe të tjerë. Çështje tjetër, dhe kjo është e rëndësishme ta din, por që ka lidhje me mesin dhe përmendet tek kapitulli apo tema mesit, është dhënia mes fashës apo alçinit apo në një loj tjetër bështjelje të plagrës apo thyrjes e gjymtyrës. Dhe tu bëhet fjalë të kë, me që jemi të abdesi, të ato pjesë që është dëtyrë të latë në abdes. Gjë që do të thotë se nëse fashimi apo futja e gjymtyrës në alçi është në ato pjesë të trupit që nuk lahet në abdes, siç mund të jetë në shpatu, apo në muskulin mbi bërylin, apo në kërci e tjerë, atëherë nuk e diskutojmë këtë çështje tek abdesi, por tek gusli. Sepse tek gusli duhet larë gjithë trupi. Dhe normalisht njerëzit kanë përdorin lloje të ndryshme të fashimit të plagëve. Më parë për shembull nuk ishte alçini, por përdoreshin drunjt e holl,
Shkopat e holl, pra kur kishte thyrje, përdonin shkopat e holl për ta mbajtur kockën, gjymtyrën e thyrë drejt, apo kur kishte plag, mënyra fashimit ishte ndryshe, pra me mjetet, bimet që kanë qenë atko, sot ka të tjera, me fashët, me copë, apo lënd tjetër, e tjerë. Në një rast, prandaj thonë dietarët se jepet, në vend që të themi jepet mes fashos, themi jepet mes çdo lloj lënde që është mbi plak. Sepse kur themi kështu, përfshijmë si allçinin, si fashot nga copa, apo edhe çdo lloj tjetër që mund të prodhojnë njerëzit më pas, mund të jetë për shembull plastik, nëse pas nesër mund dalin disa plastike e tjerë. Dhe nuk është kusht, si që ta përmendim edhe më pas, që të kesh më par abdes për t'i dhanë mes fashës, plagës e fashuar, apo në alqi, kur kemi rasin e thyrjes. Për shembull, në medhebin Hambeli, është kusht që duhet t'i kesh më par të marrësh abdes. Mi për kjo është diçka shumë e vështirë. Sepse plaga mund të ndodhë nga njëri moment në tjetrin. Thyrja mund të ndodhë nga njëri moment në tjetrin. Dhe fashimi i saj apo futje në alçi duhet të bëhet në kohën më të shpejtë për të evituar përkrisimin e plagës apo thyrjes. Prandaj marrja e abdes më parë është diçka ndonjëherë e pamundur. Shumë herë mund të jetë dëmshme. Prandaj nuk është kusht. Por, në momentin që të ndodhë qarja, plagra, apo thyrja e gjymtyrës, e fashon atë, apo e fut në alqi, dhe i jep më pas mes. Pse, diçka e tillë, dhe ky është medhebi i Malikive dhe Hanefive. Hanefive kanë të saktë bashkë me Malikit. Pse, e para, sepse nuk ka argument për diçka të tillë. Pra, nuk ka argument që t'i japësh mes fashës apo alçirit mbi plak, duhet të kesh më marrë më parë abdes, nuk ka argumentet që të tregoj. Dhe sahabëve u ndodhi në plak në luftra të ndryshme, thyrje të gjymtyrve. Dhe nuk vjen nga profeti alayhis salatu selam që t'i urdhëronte ata të merrnin më parë abdes dhe më pas ta fashonin plagën. Por heshtja dhe mos urdhërimi nga ana e profetit alayhis salatu selam tregon që nuk është kusht diçka e tillë. Gjithashtu duhet dim se dhënia mes mbi çorape është për lehtësi. Ndërsa dhënia mes mbi plagën e fashuar është domosdoshmëri. Nuk kemi të bëjmë me lehtësi, por diçka që është e domosdoshme. E dyta është ajo që përmendëm më parë se plaga, njeriu pra mund të plagoset, mund të çahet, mund të dëmtohet në një mënyrë të tillë nga njëri moment në tjetrin. Dhe nëse do ta urdhërojmë apo do t'ja kushtozojmë dhënien mes fashës mbi plak me marrjen më parë abdes, atëherë kjo do të ishte diçka e rëndë, dëmtuese apo lënduese për të, dhe në fen ton dëmtimi dhe lëndimi hiqet, anullohet, pra shtyhet dhe pengrohet. Çështje tjetër që ka të bëjë është se që të lejohet mesi mbi fasho apo mbi alçi kur kemi rastin e thyrjes, duhet që fashimi dhe mbulimi me alçi të jetë vetëm në masën e nevojshme. Pra, për shembull, për një të çar në gisht nuk mund të mbështjellim me fashë gjithë dorën. Apo për një të çar në krah, në një pjesë të krahut, në mes fillim apo fund, apo në bryl, nuk mund të mbështjellim gjithë krahun deri në bryl. Sepse kjo është e tepërt. Dhe më pas të themi të japim mes, sepse lejo dhe jam me plak apo me thyrje e tjerë, jo. Por dietarët lejojnë të gjithë dhe kushtozojnë me mbulimin vetëm të asaj pjese që është e nevojshme të mbulohet.
qoftë me fashë apo të futet në alçi. Dhe për më të edhe pjesa e tepërt, pa nevojshme nuk lejohet që të mbështillet me fashë. Por gjithashtu të pjesa nevojshme vlezër, duhet dim se hyn edhe ajo pjesë që është nevojshme për të mbajtur të lidhur fashë. Pra nuk është vetëm pjesa e plagës, apo thyrjes. Por nëse për të mbajtur alçinin, apo plagën të mbrojtur, duhet edhe diçka më tepër se ç'është vendi i plagës apo i thyrjes, pra është nevojshme diçka më tepër, atëherë lejohet. Lejohet diçka tjetër, por jo kur nuk ka nevojë. I jepet mes fashës apo alçirit me ujë dhe nuk merret tejemum. Pse? Sepse përmendin disa dietar, por nuk ka argument për të gjë, nuk është sa. I jepet mes me ujë. Mjafton që i dhe mes fashës apo alçinit. Dhe më e mira që të përshihet e tërë pjesa. Pra ndryshe nga mesi mbi çorape që i japim vetëm një pjesë dhe konkretisht pjesës së sipërme, tek mesi mbi fashën e plagës apo alçirin e pjesës së thyer, duhet të bëhet e gjitha. Duhet të bëhet e gjitha, pra nëse kemi për shumë një gjish të tërë të fashuar, apo dhe gjysmën e ti, i japim të tërë mes. I japim mes tërë pjesës. Tërë pjesës, dhe jo vetëm sipër apo vetëm poshtë. Duhet i bërë krahasim me mesin mbi çorapën. Më mirë thonë dietarët që të përfshihet e gjitha. Pse të përfshihet e gjitha? Sepse origjina është larja. Dhe larja bëhet e tërë pjesës. Por duke qenë se larjen me arsye e zëvendësoj me mesin, atëherë mesi pra të bëhet i ngjaj larjes dhe të bëhet në tërë pjesën e që duhet të lahej. Çfarë gjykimi ka mesi mbi fashë apo mbi alçi? Apo në vend të alçinit mund dali edhe një gjë tjetër ku ka rastin e thyrjes, ëh, dhe duhet të mbështillet thyrja patjetër me atë gjë, me atë lëndë. Çfarë gjykimi ka? Është detyrë ta bëjmë? Apo është e pëlqyeshme gjë që do të thotë se nëse harrojmë apo nuk e bëjmë, abdesi është i sakt. Apo gusli, kur na duhet lajm gjithë trupin, është i sakt. E sakta tek dietarë, dhe ky është mendimi i shumicës, është që është vaxhib. Vaxhib, japësh mes fashës mbi plagë, apo alçinit në rastin e thyrjes. Cilat janë argumentet? Ne do të përmendim argumentin e parë, por edhe pse është i dobët, e përmendim sepse shumë nga muslimanët e dinë si të saktë këtë hadith. Është hadith i Xhabirit ibn Abdillah radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thotë se një herë në një udhëtim, kur ishim në një udhëtim, njëri nga ne u ça në kokë me gur. Pra ose është goditur me gur në kokë ose është ka rënë, dhe kur ka rënë, i ka rënë kur ka mbi gur dhe është çar. Është rëndësishme. Dhe ejakuloj, kur fjeti gjumë ejakuloj, keni parë se ejakulimin gjatë gjumit, ashtu. Dhe pyeti të tjerët, a më lejohet mua që në vend të larjes të marrë të jemum, për shkak të plagës që kam? Ata i thanë, jo, sepse ti je në gjendje që të lahësh. Ula dhe vdish. Pse? Sepse u dëmtua plagën në kokë nga uji. Vdish. Kur erdhën tek profeti alayhi salatu selam, ja treguan dhe i tha, e vran Allahu i vraft. Pra e vran me këtë fetva që i dhan, që duhet të lahesh. Përse nuk pyetën? Vërtet shërimi pa diturisë është pyetja. Pra kur nuk di, pyet. I mjafton të ati, tha profeti a.s. që të merte të jemum. Në vend të larës të merte të jemum. Dhe mbi plagën e ti të vinte fashë, po themin e. Nëpse në atë pro, ishte diçka tjetër, në po themi fashë. Dhe të jepte mes asaj dhe të lante pjesën tjetër të trupit. Pra thonë, dietarët,
Aleikum salam. Që i jep ti e pjesa që ka lidhje me gjykimin e mesit mbi plagë është që ti jep të mes asaj. Pra i jepet mes. Por hadithi është i dobët, transmeton Abu Daudi dhe gjykohet i dobët. Por ka argumentet e tjera të sarta. Argumenti radhës është hadithi Thaubanit radiallahu ta'ala anhu, i cili thotë se njëherë profeti alayhi salatu wasallam dërgoi një çet për të zbuluar diçka nga armiku apo për të parë apo për të luftuar, për të ndjekur një armik apo një mision tjetër e tjerë. Dhe ata i zuri ftohti. Kur erdhën tek profeti alayhi salatu wasallam, i treguan për vëshirësinë që hasën nga i ftohti. Profeti alayhi salatu wasallam i urdhëroi ata që të jepnin mes el asaib. Unë përmend arabisht për një arsye. Dhe të sahin janë ato çorapët e asaj kohë e tjerë. Fjala asaib këtu përfshin si veshjen që i bëhet këmbëve nga i ftohti, pra kur është një i ftohtë i vesh me diçka më tepër se një çorap. Por përfshin edhe fashimin e plagës. Si term. Prandaj, duke u nisur nga kuptimi i gjerit i termi, pra që përfshin edhe fashimin e fashën mbi plag, apo dallçinin mbi plag që përdoret sot dallçini, atëherë thonë, ky hadith është argument se vetë profeti alayhis salatu wassalam tha i mësoi që të japin mes. Gjë që tregon që jepet mes. Argument tjetër nga Ibn Umeri, radiallahu ta'ala anhuma, i cili ka thënë, ai i cili ka plagë të fashuar, dhe friksohet nga dëmtimi apo lëndimi i saj për ta laj dhe ta heq, se normalisht ta laj duhet ta heq, atëherë le t'i jap mes dhe të mos e laj. Pra kjo është një fjalë qartë e drejtë për drejtë nga Ibn Umri radiallahu ta'ala anhuma. Argument tjetër thonë është analogjia primare, kiasi, krahasimi, analogjia. Cili është ky krahasim? Analogjia primare, apo kiasel aula, është në ato raste kur gjëja që krahasohet është më primare për të marrë gjykimin e gjës me të cilën krahasohet. Në rasin konkret, kemi mesin mbi çorape, që është lehtësi. Nuk është detyrë, apo ja? Nuk do të thotë që ai që sjep mes është gjynafqar. Ja, është lehtësi. Por kemi edhe mesin mbi plagën e fashuar, që është domosdoshmëri. Që është domosdoshmëri. E duke qenë se lejohet japësh mes çorapeve, pa që jenë domosdoshme, atëherë mesi mbi fashën, mbi plagën e fashuar, është domosdoshmërisht më primar për t'i dhënë mes. Pse? Për ta ruajtur plagën nga përkrisimi, nga lëndimi apo dëmtimi më i madh që mund të pasojë në rastin e larjes së saj. E kuptuat inshallah? Ëh, si analogji? Pra këto janë. Gjithashtu argument tjetër thonë se po i përmbajnim të argumente për të kuptuar gjerësinë e fikut vëllezër dhe mençurinë e dietarëve se si e zbërthejnë fen. Argument tjetër që sjellin thonë mesi është adhurim me ujë. Ndërsa tejemumi është adhurim me dhe. Pse përmend tejemumin? Sepse ka disa dietarë që thonë bën larjen e trupit që është i padëmtuar dhe merr tejemum për shkak të pamundësisë për të larë pjesën e fashuar. Por tham që nuk ligjësohet tejemumi. Thonë, mesi në shadhurim me ujë. Apo jo, largët dorë dhe jepet mes. Kurse tejemumi është adhurim që bëhet me dhe adhurimi me ujë, siç është abdesi thonë, është më parsor se sa adhurimi me dhe. Pse? Sepse adhurimi me dhe kur ndodhë të emumi? Kur nuk e mundësi të përdorësh ujin, ose se nuk e gjenë
ose se i sëmur, apo se uji është tet pjesa armiku dhe nuk friksor se po mund të vrasin, mund të dëmtojnë e tjerë. Çështje tjetër, nëse e ka fashuar apo e ka futur në allçi më tepër se ç'duhet. Pra, si stam, ka vëra gishtin në shtjellë tërë dorë, apo gjysmën e dorës. Apo ka thyrë një pjesë të krahut, fut tërë krahun. Apo vetëm bërryllin e fut me krah e me bryll. Jemi të pjesët e abdesit, eh? Se po e pati këtu, për shembull, mbi bryll. Apo në kërci, apo në pjesë tjetër të trupit që nuk hynë të gjymtyrët e abdesit, që është tjetër, ja, nuk diskutojmë këtu. Por, kërë ka fashuar më tepër, edhe shkon të dërtori, edhe i thotë, dërtor, tani ma hish, sepse, unë jam musliman, marr abdes, dhe duhet ta laj të pjesë, që nuk është nevojshme, të fashohet, apo të futet në alçi. Dërtori i thotë, nuk munden, sepse po e bërë këtë gjë, do dëmtohet plaka, po u liru, apo po e hoqë këtë pjesë alçinit, do bjerë pjesa tjetër, do kriset, edhe do dëmtohet plaka. Qërë të bëjnë të rrasë, thonë djetarë, të mos e heshë. Sepse tani kjo pjesë e tepërt, merë gjykimin e pjesës e domosdoshme për të fashuar. Pse? Sepse lëndohet plaka, po të hishet. Pra shini sa holë, shofin djetarët, eh? Pra ne vlesër fenë duhet të marim nga djetarët. Nga djetarët që, të gjykime fetare nga i marrin, marrin nga argumentet e Kur'anit, sunetit, nga regullat fetare. Dhe të mëse marrin fen nga çdo kush që është orator dhe na duket i ditur. Jo çdo kush që është orator është i ditur. Do të gjesh në historinë islame bidatçin të mëdhenj, por që ishin orator të mahnisnin me fjalët e tyre. Por nuk merret feja për tyre. Apo një njerëz që sot ka lexuar 200, 300, 400 libra, është orator, jep ndonjëherë gjykime të bukura, sakta apo konkluzione për sakta për gjendjen aktuale dhe na japin ndërkohë që s'ka dituri fetare, s'ka mësuar për fen dhe ta marrin me si referencë për të mësuar fen apo për të kuptuar çështjet fetare aktuale në lidhje me gjykimin fetar që duhet japin për ta apo atë problem. Ja, s'ka lidhje fare kjo punë. Sepse mund të ndodhë që dikush ta njohë realitetin por nuk një gjykimi fetar për ta dhënë për atë realitet. Pra e zemë, se ky është i ditur, i mençur, e një shoqëri, një laicizmi, një rrymat e ndryshme që ekzistojnë në shoqëri, liberalët, konservatorët e tjerë e tjerë, edhe si rëdoj, gjykimi fetar që jep apo arsyeja që jep është e saktë. Ja, nuk? Sepse ti e mund të njohësh realitetin, mund të njohësh rrymat që levrojnë, ekzistojnë në këtë shoqëri apo që drejtojnë shoqërinë, por nuk një gjykimin fetar. Një gjykimin fetar. Prandaj duhet të rrëshëtuar gjërat. Ama nëse ka mundësi që ta heqë, atë pjesë të tepër të fashuar, duhet ta heqë. Cilat janë dallimet, dhe kjo është e fundi si çështje, ndërmjet mesit mbi fashën e plagës, apo alçirin e gjymtyrës së thyrë, dhe mesit mbi çorape, të dyja mes janë. Të dyja janë mes, veprimi është i njëjtë. Por ka dallime. Dallimi i parë është se mesi mbi fashën, mbi plagën e fashuar, apo alçirin në gjymtyrën e thyrë, nuk ka kohë të kufizuar. Si mesin mbi çorape, ku për udhëtarin është 3 ditë 3 natë, ndërsa për atë që është udhëtar, 1 ditë 1 natë, 24 orë. Kurse mesin mbi fashën, mbi plagë, nuk ka kohë të kufizuar, por lejohet të jepet për aq kohë sa është e nevojshme që kjo plagë të jetë fashuar dhe larja e dëmton. I muj, 2 muj, 3 muj, 4 muj, i vit. Ja, pra nuk ka kohë të kufizuar, por në varësi të nevojës. E dyta, mesi mbi plagën e fashuar, apo mbi fashën mbi plagë,
duhet ta përfshijë të tërën, siç e thamë edhe më parë. Dhe jo si tek mesin mbi çorape që jepet vetëm pjesës së sipërme. Apo jo? Tini parasysh, qartë? Pra, nëse e ke për shembull mbi në krah, në pjesën e krahut, pra bëryl e dorë, që mos kuptohet bëryl e sipër në shpatull, por bëryl e dorë, atëherë dhe është rrethuar, i rrethuar e pjesë e krahut, i jep të tërë mes të tërë fashës, edhe pse plaka mund të jetë sipër krahut. Apo mund të jetë vetëm poshtë krahut, ë, pjesën e poshtme të ky muskul i poshtëm, duhet i japësh tërë pjesës, ndryshe nga mesi mbi çorape që është vetëm sipër. Dallim tjetër është se mesi mbi çorape është vetëm në abdes. Kurse të gusli, nuk mund të marrësh gusl gjë në bllëku, themi të gusin që është farsë, sepse të gusli sunet ka që e lejojnë mesin. Por të gusli që është farsë, duhet të alash këmbën. Kur është e shëndetshme flasim. Flasim gjithmonë kur është e shëndetshme, që s'ka problem, që s'është e fashuar. Kurse mesi mbi fashën e plagës apo mbi allçirin kur ka thyrje, është si në rastin e abdesit, por lejohet edhe në gusl. Qoftë i gusl xhunub apo për rastin e që është gusl vaxhib apo gusl sunnet. I japësh mes se sepse nuk mund ta heqësh atë. Dallim tjetër është se mesi mbi fashën e plagës i jepet në çfarëdo pjesë të trupit qoftë kjo plagë apo ky fashim. Kurse mesi në rastin e çorapeve ka lidhje vetëm me këmbët. Nëse mund të thotë dikush, ka veshur doreza, edhe thot jap mes kësaj pjesën. Apo ka i kam bësh futur krah të pjesën e krave të tij në mang. Na i ftohu ti në mang, edhe thot po laj vetëm durët, sa të jap mes, se i kam vesh me abdes, edhe ja. Mesi mbi është i vetë mesi në këtë rast është i veçantë vetëm me këmbët. Kurse të lagët e fashuara apo të futura në allçi kur ka thyrje, mund të bëhet në çdo pjesë të trupit kur na duhet të lahemi, gusl, ë? Na duhet të lahemi apo dhe tek abdesi. Qartë inshallah. Në mësimin e ardhshëm inshallah do të marrim mesin mbi çallm. Amame. Çallm, jo çallma që mbajnë hoxhallarët, jo ai model. Nuk është kuptimi. Kuptimi është me atë lloj çallmash, mund të jeni parë për shkakun që e mbajnë kryesisht e zona e Sudanit sot. Sudanezët, Afganistani e mbajnë, pra e copë e mbështjell rreth kokës, e mbështjell rreth kokës dhe e lidhur fort. A lejohet të jepet mes apo jo? Ka fjalë, ka kushte, rregulla. Ne do ta përmendim, edhe pse në vendin tonë nuk mbajnë një veshje të tillë. Por, duke qenë se është pjesë e trajtuar në fe, dhe është njohuri, ta dim, edhe ne jemi tek mesi e përmendim, sepse do të vi më pas, ka lidhje më pas me mesin e grave mbi shamit e tyre. A lejohet i japin të mos i heqin, apo jo. Subhanakallahumma bihamdik, eshhedu an la ilaha illa ente, estaghfiruka wa atubu ilaik.